Vende si Shqipëria me histori të gjatë ka nevojë për historian të vërtet, që sjellin fakte reale dhe personazhet siç kanë qenë kohën e tyre. Por kur këta personazhe vinë në skenë dhe flasin për bëmat e tyre, nuk kam më real se kaq. Dhe këtë e bën të mundur vetëm ajo. Historiania! Përshëndetje. Mirë se keni ardhur në emisionin tim Ora Historisë. E keni parasysh? Sonde të ndëruar spektator dhe telespektator do të ftoj dy personaje të cilët i ndan një shekull me njëri tjetrin, por janë aq të ngjashëm e keni parasysh sa do t'ju habisin. Ftoj atë i cili ka tundur fillimin e shekullit të 20. Pres me një super duartroketje, Haxhi Çamilin! Mull më mull, kënë, bilbili, rrëft e shumë, Haxhi Çamili! Ja, sha! Shumir! Du, babën! Babën? Po! E të përshme, e ke parasusha, po që kënë kamanun me papajnë tëndë, e këgje e këto duash papajnë tëndë, e ke parasusha! Du, babë, sultanin! Shko në Stambol dhe gjeje, këtu jene emisionin tim, këtu pyetjet i bëj unë dhe komandoj unë, e ke parasusha? Tani! Ja. Do të vi ai i cili ka tundur fundin e shekullit të 20 dhe vazhdon akoma e tund edhe sot e kësaj dite Shqipërinë. Kush është? Sultan Hamidi! Ju afrove, ai është me një duartrokitje, presim Sultan Berishën! Ja shëm! Kua këtë vini si! Qo pak mos e ke shëvret vini poshti, se që ke shumë ma. E të meshme... Ti je fytyrë e krimit sepse e bashkëpunëtorët vinit zi. Unë e dikte, ti je talavaxhi e vërtet. E të meshme, më mash të keqen, jasha, sepse... Ti kështu mund të lejesh në parlament, ma ato gratë atje, jo këtu, sepse këtu emisionin e komandoj unë, e ke parasysho. Edhe tani, pris një pyetjen e parë, pyetje e parë është, kush ka djekur dhe kush ka vrarë më shumë nga juve të dy? Une! Një sekund me radio, lutem shumë, juve, sa keni djekur ju lutem? Unë këm djekë sërajet e satë pashtë të ptanit, e ne këm pushtu Shqipnin nga Tironë më shek. Ja shë! Po pse? E ke parasysh, pse i ke djegur? Ishte ftoft atë ditë, zonja Jasha. Uaj, të meshme, po kjo s'ka ashtu ku të ri, e ke parasysh, ka ftoft të njëri, dhe djek, të gjitha, s'hajet, e ke parasysh, po juve, zoti Berisha? Zoti Berisha, jeni mirë? Jo, nuk vdes kurë, po gjë. Amin. Po kjo jasha ma tërmër, zotri. Po uja e fura zjarin ta Shqipis nga jugrëve i mërë sotri dhe zjarin së shu e koma flisti po doli. Pa tjetër, zoti Berisha! O, mosarë që kam qenë numri një kam qenë i paj në ushtri. Gushu njeri mëj mjerë. Absolutisht po! Pa, pa! Jeni dhe shumë hotë, zoti Berisha! Atere, një pyetje për juve, sa është shifra që juve keni vrarë e ke parasyshë jasha? Po, zonja Jasha, kom vra pa hesap. Po, po pse? Po si më si vrëqe ti, zonja Jasha? I pyqa, që është kjo? Gjallë, thështë e i. Vëp lumi kokës, sa pa e pyqa tjetërin, që thështë e? Të lynë. Kur thë të lynë, është i juni, me shëm qetë. është i juni. Wow! E të mërshme, pra, kush thështë e gjallë për? E të përshme, jasha, e ke parasysho, po juve, zoti Berisha, sa keni vrarë? Jo, unë me dorë t'ime s'ka vrarë, po një lafi dhe unë u vrarë shqiptarë me jari tjetërim. Ashtu? Po, po, sigurisht, e kur i fshetë dorën më sotri, këte ka pasu, po më saro. Unë jam burë kanuni, por jam dhe demokratë, por kërkoj dhe të virezi, se po e gjeta virezi. Do t'a godes me ropë shpije, do t'a godes
aqkej, sepse për një sejarar, bufshesja të lepujt. Bufshesi lepur, kisha bagati 5 snajpera, pa ju do të 55 që të kap të plumi. Bori 40 pa fashme dhe a i iku, ndërko, më vje keqë. Shumë, pra, nuk keni vrarë asnjë me dorën tuaj, e keni parasyshë? Me dorën time, jo, nuk ka vrarë, po, mbros për dhja që pise jani. Se ne për e kalodhja ko 5 titanë asa, o që pëdhi mu gjineka. Ishtë të shumë i qartë. Po të këseri se, ine ka, kalajne. Ishtë të shumë i qartë, duhet të këtë i përzotin Berisha se, faktin, faktin që këna dhata një bërën qëti dhe mua, e keni parasyshë, e ke parasyshën, jasha, atere, petja fundit për të dy, cile ishte fundi juaj, cile ishte fundi ytë? Mu më kanë varë, mu në mes dursit, si burë zotë një. Asa romantike, e ke parasyshën, po fundi juaj, zoti Berisha, cili ishte? Se të vini si, e kriminel, duhet marrë, duhet përgosur, unë do të kërkoj, po të gjeta, hapu e të vinë kula, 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 e të v